Të dashurit e mi, gjithkush jeton për një krijim të familjes, për atë arsye edhe martohen. E ju që keni probleme, që s'mundi me ba fëmijë, atëherë zgjidhje ideale. Kjo të shton potencën dhe rrit uh, spermatozoidet te meshkujt. Kjo te femnat, rrit vezorët, largon, form, uh, largon uh, infeksionin dhe përmison ciklin tek femna. Këto dyja bashkë bajnë taman një krem të bebës normale. Kështu që pije sot, se nesër do t'jetë shumë vonë. A e di sa shumë vuj njerëzit për një fëmijë? Fëmija është trashëgimi. Pije edhe ti, që nesër ta kesh edhe ti një fëmijë mrena shtëpisë tonë. Këto janë shkaktari kryesor që mund është me kriju një fëmijë. Duhet duhet me luftu se Zoti është ai që jep. Zoti e ka lënë ilaçin e na duhet me kërku ilaç. E ilaçin që ku e ki? Te Prishtina Mall kati i parë. Hajde.